Lëvizjet në merkaton e janarit nuk pritën të jenë të shumta të Partizani, por ndonjë afrim cilësor nuk do të refuzohej. Stafi dhe drejtuesit po punojnë në pistën qinari. Interesi është i dyanshëm pasi dhe sulmuesi Shkodran nuk ka marrë minutat e duhura në Turqi. Interes më herët ka pasur dhe për brazilianin e flamurtarit, Erik Flores. Kuksi duket që nuk ka të ndalur me largimet e lojtarve nga organika e saj. Ekipi verilindor ka nisur një cikël të ri, i cili do të riformatoj shumë nga repartet e tyre. Fillimisht ishin Tiago Ferreira, Lajton Duku dhe Jorgo Meksi, të cilve pritet të bashkohen dhe 4 lojtarë të tjerë, emrat e të cilve do të zbulohen në vijim. David Kaplani dhe Elvis Kovaci janë afrimet që pritet të zyrtarizohen në ditët në vijim të Kerzeni. Sulmuesi dhe mesfushori vijnë pas eksperiencës të Teuta dhe Apollonia në pjesën e parë të këtij sezoni. Mësohet se krahas këtyre afrimeve, klubi Shiakas po punon për të marrë patjetër një mbrojtës të djathtë, aty ku në 15 javët e para janë aktivizuar Ardit Iliazi dhe Ante Osmanllari. Ndërkohë, sa u përket largimeve, më i mundshmi për momentin është ai i sulmuesit kosovar, Progon Maloku. Në orët e fundit në rrjetet sociale është përhapur një lajm për një gjendje të rënduar shëndetësore të presidentit të Bylisit, Besnik Kaplanaj. Situatë kjo që ka shqetësuar tifozët ballqiot dhe jo vetëm. Për këtë arsye ka reaguar klubi i Bylisit, i cili nëpërmjet një sqarimi publik ka treguar se Kaplanaj është në gjendje të mirë dhe ka kontakte të vazhdueshme me stafin dhe skuadrën. Alban Xhaferi ka mbajtur premtimin dhe ka dhënë 1000 euro shpërblim Megi Doçit. A i pati deklaruar se do të kishte shpërblim financiar për çdo futbolistë që do të arrinte të shënonte në grupet e Ligës së Kampioneve dhe këtë e bëri Megi Doçi me një supergol ndaj Real Madrid. Lojtari me origjinë shqiptare, Shendrit Ameti ka humbur jetën nga një aksident me makinë gjatë rrugës për në Kosovë. Lojtari 24 vjeçar i cili aktivizohej me ekipin e katërt të Munchen 1860 ka tronditur rënd klubin dhe shokët e tij, sipas njoftimit të klubit ku ai aktivizohej. Aksidenti ka ndodhur shumë pranë kufirit mes Kosovës dhe Serbisë. Në makinë kanë qenë dhe dy të afërmit e tij, të cilët janë në gjendje të rënd, e ndërsa automjeti që është përplasur është larguar nga vend ngjarje. Italia po përballet me një situatë as pak të këndshme, pasi një nga klubet e saj elitare rrezikon të shpërbëhet. Sampdoria pret datën 5 janar për mbledhjen që do të përcaktojë aksionet e reja të klubit. Kusht në këtë objektiv është mbulimi i çdo humbje deri në shifrën 50 milion euro. Manchester United po shikon një mundësi për transferimin e Alvaro Moratës. Sulmuesi spanjoll, i cili ishte shok ekipi me Ronaldon te Real Madrid dhe Juventus, pritet ta zëvendësojë atë te klubi anglez.